Në bibliotekën e qytetit të Ferizajt, Sadikta Farshiku, është mbajtur promovimi i librit 7 fletore të poetit të ndjerë nga kuksi Shqipëris, Hafzin Nejla. Botuesi dhe përgatitësi i këtij libri, Recep Shahu, nga Shqipëria, tha se ajo përmban poezi për dashurinë dhe lirinë për trojet shqiptare gjatë viteve të sistemit komunist. Hafzin Nejla është një i cili është kampion i disidencës politike në Shqipëri, ka bërë 20 vjet burg, ka bërë një vit internim, dhe në fund e kanë varë letar në librin 7 fletore të Hafzin Nejlës, 2399 varë që janë për Kosovën. Këto fletore kanë një fatë çuditshëm. I ka marrë vllai dhe i ka morosë të dy shekëlleku ku hynë rrobat e gjumit, i ka futë mur për të mos u gjetë. Kur e kanë marrë Hafzin për ta varë, nga frika e sekuestrimeve, kontrolleve, i kanë marrë fletore dhe i kanë mbjell tek një mall në oborën e shtëpisë Hafzin. I kanë mbjell në tokë 70 cm thellë. Kur ka demokracia, fletorët kanë dalë, gjatë 30 vjetëve janë njoft 1000 vargje të Hafzin Nejlës, po dimensionet dhe përmasat reale të Hafzin Nejlës nuk i ka njoft askush asnjëherë. Krimi i madh i Hafzin Nejlës ka qenë se i ka kushtuar gjithë jetën e vetë Kosovës. Ndërsa, redaktori i librit 7 fletore, Izet Duraku nga Shqipëria, e quajti Hafzin Nejlën poet dhe martir të lirisë. Jemi lumtur njëkohësisht që Hafzin Nejla mës fundi u pranua si poet dhe mori edhe çmimin e parë për poezi si vjet. Kjo do të thotë që sado që krimet mundohen të fshihen dhe të mohohen, dikur këto do dalin në dritë të diellit, do të zbulohen dhe sado që gjithmonë bëhen përpjekje. Ai ka qenë disident, ka qenë trim, ka qenë antikomunist, por nuk ka qenë poet. Tani u detyrua gjithkush që botimi i kësaj vepre nxorin drejt Hafzin Nejlës, ndoli vetë në dritë, sepse asgjë nuk mund të rri i mbuluar. Me këtë rast janë promovuar edhe dy libra kushtuar autorit Hafzin Nejlës, një bisedë me Hafzin Nejlën nga Recep Shahu dhe Shpirti i Lirë i Lumës nga autor të ndryshëm të Shqipërisë.